Lumir Abdigjiku, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, ka thënë se propozimi që nuk ka autorësinë e institucioneve të Kosovës nuk ka vlerë. Në këtë mënyrë Abdigjiku e shprehu qëndrimin e tij si kryetari i LDK-s për propozimin e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, i cili dorëzoi një draft për asociacionin. Ne nuk e di motivin e Shqipërisë zyrtare pse ka dalë me një qëndrim të tillë, tha fillimisht Abdigjiku. Më pas ai tha se nuk ka autorësi të Kosovës, propozimi mund të bëhet pjesë e diskutimit, por jo implementimit. Atë duhet që të them, është një propozim që nuk ka autorësi të institucioneve të Kosovës, nuk ka vlerë në Kosovë, tha Abdigjiku.